Emisioni me zemër të hapur i autore Sevisa Ahmeti është ndalur sot tek skandali i Bulqizës, i ndodhur pak javë më parë. 33 vjeçaria nën e tre fëmijëve akuzohej se i kishte prerë organet gjinitale fëmijës. Ky lajm i bujshëm rezultoi i pavërtet dhe u shoqërua me dy denoncime të bëra prej saj. Në studion e emisionit ka folur ish bashkëshorti, Tosum Hoxha, i akuzuari si përgjegjës për skenarin e servirur në media. Duke njëft një njën si kumënen 8-9 vjet me to, e bon shpifje zdo zhon që më të kërë gjithë akuzime si ka bon policinë e Bulqis, ku më shku më për më bon kalzim, mos më morë asë një dhe kalzim. Ishte një sken koti. Pra, abuzimi mbi vajzën, thoni ju, është e pavërtet? Është e pavërtet. Ku mi kalon fëmijën në salë që ishin për shopi, mi kalon me shizme, i ka praktis fëmija me i lesë, kalon në salë që ishin 6 ditë, edhe gjokata mësë morë, asë një dhe mëse. Nga ana tjetër, në lidhje telefonike, ka reaguar e akuzuara për krimin makabër, duke hedhur poshtë shpifjet e bëra në adresë të saj. A i gjitha të fjallë që i sot atë në studio, i ka gjitha e njështra. A i nuk është se ka bo mardhënje seksuale me mintin. Nuk ka arritur t'i krye mardhënjet, ka tentuar. Nuk ka arritur, jo ka tentu kështë të bërë, jo mardhënjë, dhe se të shumë të me, jo se ka bo mardhënjë. Keni tentuar t'i dëmtoni organet gjenitale, mund të më thoni sa e vërtit është kjo gjë? Ajo është fare, vërtet mund të pyesi edhe komisariatin e Bulqizës. Gajmin e kam bërë ish bashkëshorti im nga Inati që ka pasur ndaj meje. Avokati i fëmijës të akuzuar për ngacmim seksual ndaj të miturës ka hedhur poshtë akuzat e bëra ndaj klientit të tij. Unë do të them që nuk ka skandal nga personi që ju i keni vënë një fjalë të tillë. Në përballjen që ishim gjykat, ne dy ishim për parafaktet, ishte një dyshim i arsyeshëm pa asnjë prova. Ka qënë deklarata e Gëzime Leshit, e cila ka mbyllur dhe transmitimin e sotëm. A i të bashkëshortin përgjigjet për fëmijë se përgjigjet për fëmijë për bukë, se nuk ka shtetë.